Policia e Shkodrës ka zbardhur vrasjen e Elisë Roshkodolit, 42 vjeçari që u ekzekutua një javë më parë në një nga kafenet e këtij qyteti. Agentët kanë arrestuar një 26 vjeçar si një prej organizatorëve të atentatit, ndërsa kanë identifikuar edhe tre të tjerë bashkëpunëtorë në krim, të cilët janë shpallur në kërkim. Nga hetimet e kryera rezulton se këta katër persona kanë organizuar dhe kanë kryer vrasjen e Elisë Roshkodolit. Gjithashtu, policia ka zbuluar edhe një garazh në Tiranë që ju shërbente atyre si bazë për të fshehur automjete të trafikuara, të cilat do të përdoreshin gjatë kryerjes së krimeve. Tre makina të vjedhura në shtetet e ndryshme të Europës dhe pjesë automjetit të përdorur nga autorët gjatë vrasjes së Roshkodolit janë sekuestruar si provë nga policia. 14 plumba depërtuan trupin e viktimës nga 18 që u shkrepën prej një distance të afërt nga pistoleta me silenciator para ditën e së premtes së 30 gushtit. Viktima Elisë Roshkodoli nuk ishte një emër i panjohur për policinë, pasi ai në vitin 2014 dyshohet se është përfshirë në një vjedhje në Belgjikë, i arrestuar bashkë me një grup shqiptarësh. Në vitin 2023, ai ishte autori i dyshuar për plagosjen e një rumuni në Rumani, nga ku ishte arratisur drejt Stambollit.